Ajde, ajde. Queer, je Ktofor. Para deras jam. Vet sen ska komma orden, vet sen ska komma orden. Jam të takshir sigurimin e dekt. Gra buk falno, njëhet pata të qini. Do, dil për jasajnë, da se smi me të bëjnë vajt. Dil për shkëtë që t'jej. Se të bëj, se në bëj prasë. Banu. Po, që t'ash pro. Edhe gëtë. Që e bëjmë të dalë, sa bluzën e fort e kam familë. Hyra mua, petë spinjëm ka dhënë clothing. Ej po, se këmë bërë spinjën, e që ne bëjnë në shpit e shpit? Shë da me dalë, dire ki kërën. Kështë më bluzën? Bluzën? Kazina jo më galon. Heste kazina ja Shvejtë, që qekua? Në have wheat farming kërë ka njerë, a sa fa? Pa edhe night clubin, edhe atë ka me marrë që aty bash. Atë arcade-in. Nice. Bunkeni se në marrë dhe me dasht, kokin lakabin se në marrë se pishnane, s'ka ma ngat, meth s'ka ma ngat. Shet ka ngat kam i marrë, shka s'ka ma pishnane. Kështu kur të mbje keri për zidja, e tu i? Jo, vidim të prit si shofer. Osos. I t'i këshirë që të do mesajt dhe të shekën qi. Sa shapet ka emro keri, kështëra? Isha, kështëra s'ka kër, hua! Top 13 games to play during quarantine. Adver. Oh ja. Shikur të bjerë Kejri, Biro, që kështëra? A shlo dha? Pa. Qa është bja, Biro, kështëra? Hajde. Qa, Biro, shështë ashtë në kërë kur të bjerë. Mera në kërë ka më të shatë të kejsh. Valla të shku ka Kejri. Ma, edhe pak. Ah, jo, clothing, ra. Ah, familja. Jo, në clothing, ajde. Ma ka van një hudë, edhe hiq në këti që fare. Pret që i da vejsh i që këtë majicën, vesh, dalj me majicën e rej, bir. Majicën e rej, na fuck a rej. Shema këtë majicën, bir, shrega, ma. Ma ka dhëm kazinë, ja, boja. Igwe. Si shenki. Si shenki, Versace. Para. Igwe, tops, t-shirts. Kua e kam ket t-shirt, be? Po mlem njone? O bir, jam të dosh me vejsh ma njicën, ama sot mlem. Policia më kati. Që ishbe dos t'pikët policia? Ane, vejsh një ma i t'bardir, ma njeri. Master. Therë lastrën, o birë. Lestejnë. Therë lastrën, o shvejtë. $200 kam pagu. Vëci kam i 4 veta më muhin. Hajda, po mërë. O, këngë jetë. Nisët? Jo, hi pak nej. Heste ujdi. Fy sajko. Ka kallë t'i robo. E po e më rekord ambulanta? A, po bjerë se 4 veta e kam rap. Te bo, crime scene ati t'jatë shira. A je prospekt, apo? Ja. Bok, oke.
reveal young Thog, young Shagathan. He's gonna reveal a video of French getting out by me. You can do it, Nick. Can I can't do it? But I'm you can do it, get repair at gun. Kuina. Repairade, French Montana. Obir, was can fire with some pali, the gaffol, Mr. Shero. Nice, a quiddy. Nasta yo shum, oh. Never pali. Real, gaffol pali, dear. Hey, it's okay. Hello, hello. Oban! Pagir, se kështë të këshirë një mim, shumë wholesome. Kari më stash. Ta është më së u pësë jek nëjna. Ne, o së kështë këne hecë, obir, kështë janë isë në kajtë. Enter a boat. Shumë misionat të orta të orta. Që s'more helikoptera, bir? Që s'moj, në MC Prospect. Ma, në s'tu. Në vore një shortcut në s'tu alla. Në kvek, da, idhe. Pa më të shmajte. Jone, hajde. Erda, erda. Se jetë bjerë se qëkojnë në rëshenë, në që se se kina vërë marë. A e kina të njëtët, apo...? Së për divir, unë qëto e kam drejtë. Nëse më rinë nërë 36 sekundat, tje bëndu se ka 3000 dhe ty, apo? Po. Këshëri sekundat, njek. Të më thonë, PS-ëra
Pass me her a track at the best. Can you study me a passion with me, dog? Easy. Nëse ti kush i merr pak më shumë ti kush më pak. O bir, që to kemi marr 3000, pse jeti çu që to, ka 3000, 5 sopa ka 3000, 15000, plus ti jep 35000 ekstra o bir, pse jetëm një mu për vitin, dog. Ma, pa e merr. Për pak se në sosa, asa e ki? O, 35 sekunda e kam. Epa. Get out of my way, you fucking blind bitch. A më jetë kompleksion që shtu që kohë dumës. Po, më së më gonë këta një za shpejt që kam. Oh, mo! Dumës. Po merë ome që këtë shi në familjë. A kime që edhe tjetërën, se i pari e të mëri, pa më doko këtë. Dumës. Ama mirë kur po të binë që të delivery në ujë, se edhe që kërkush të ngudës, bara. Ose së të ngudës. Dhe së trasë e zë e ndira, dhe edhe që kërkush të ngudës. Abe, po, ama. Që ishë birë? Sa po rrej, men. Pi që saja? Bojnë dhe ebë një 35-40, mu mjeb... Në kogja. Ma shumë se qaq, se di sa o basha me. Gjera, mu i ty t'ish mja bo, ke mës me bo mës dumës e jas, shiva anje në familjës. Stumës. S'ma unë është birë, veç me si t'kish nëj kontakt bjur ma t'nallë, me t'hek vallë, për ndrysh problem. Jo, birë, du t'ot mi fan me ma hik t'nime në kejtë. Birë, shko sa ma rëth plajës, birë s'ka vallë. Rrëth plajës o virina direkt në plajës Kapërceva. E po që shtobi rrëth plajës ki vall. Sa ma e fell ma vall ki. E që pak ishte snita. A e tim se snita? Zdumës. O vir, se e kil shumë me zaoni me loje, sa o ti po dal? 2 o 3. 1% e kam nasi. Në volume mixer. Kire. Mi e dumës. Ajde, qoj që do t'jep ka 3000 ma shumë ti, ajde, më më shërlobit. Ma shërlobit, ajde. Ajde, më sa më bot, ajde, ma shpej. Me tëmës. Kështëre te logaria kështu në nasi nalt me zëjen? Djath nalt, ati shton ka 3000, se se nërë që të qojsh dishka? Se porë zin se këshirë. I don't have to keep an eye on it. Me arrive to the other boat. O bëjnë, mojë të të rëllenë, ma shpejt përshkesh, edhe zbajka zdojnë ma qatë shumë. Gjene, jo. Valla, se ta mbaj ka këtë pjesën e përpar me manalt edhe s'kësaj ka qaq. A ma rëthujt, prap shka. Edhe ka zëma t'jep ka 3000. Pashtë s'mi ka dhonë, a më garant ma vonë mi, ja. Checkpoint, ja, po del. A, prejtë se nësë dhe nëmi një checkpoint, what the fuck. Po dhe? Vira së në kryi për 20 minuta. Ka thonë me në njëjtë. Jam të njësë shpejt e shpejt ka kokain lock-upi që më së të mprish, të bëjnë vajtë të kokain lock-up direkt. Okay. Qëto është taj time trial mërë, qëto e këm kry? Pa, ove qëto është? Jo, s'po mirë ka tash. A, pa kanë kalion në ashtë ato. Jo, dhe virë delivery bonus. A, ka delivery bonus? Po, dhe virë edhe checkpoint time in kit jam të amaj. A, pa jo, ne, në ashtë tamë fond veç mbledhën, se kështu stjep ka. E po në lejti kam o 30 bonus, 30 ajo, 60. O, zve sebe që kam e dhamë, bashkë është. Ka së njerës në e ka dhamë kërkujt, ka 60. O, birë, më sa delivery bonus 3000 për kejt. Garanto, o birë, më fund kam e dhamë për 15 copa, ka 3000, 45000 në ashtë, a i kështërë? Jo.
Para mim, costumo, normal, mas só errado. Aswell, sai. Non è, a pende in crum to alla mancia tra le nobio. Oh, però, show e vesso usai, shabi, ra? Si può So, that funzionare? was a fucking lie. Si funziona i ca? Yeah, para mane ad photon ad. So, that was a fucking lie. Prova la sua idea. La prendi su spedì in mimi, Biro, zo. biro, meta me ani in zov. Shna. Yeah, cish më nështi. Bam beja me i të mani në zau. Opa, hajtë se që tash e Zera rëndë, na i hajtë se kjera dhe papo. për flasa, më zdi e nes. Hajtë se 20 Mental minuta Ball. i ki për me gjithë shqivin, aj. Papo, e të rejnë zi avit. Atë pëse hinë në zau, zirat. Pa hiri avit. Oh! E ki prisha një. Eksplodusën zau. Puta të shifsha! A vera, më këshire, 14 of Sa 15, pare më ti ka dha? shqy familje. Profet e smi, a më 14 of 15, a bu. Ajt mira, s'ka lidhe, mu mi dha 345, a u desh 370. Puta të shifsha, sa ka atë. Da t'i japë 25, ta Jam të shqy saj të balë rinë. dhe thanks për ndihman. Edhe ka kokin lo kapi, edhe. Më bërë invite. Stash. T'ka mu invite, mërë kur t'mëri t'ba invite. Inshallah ka warehouse promotion që ta njohë se të shimja më atrat. Inshallah, oh, një me, po pëse s'po presun për arcade-in dhe i nesër, më s'ta blej, sot. Dhe më Shakari, mu kanë lirim, Po da më para mëna. thonë, po da më thonë 6 më nxez, apo? Jo, me nesër e nesë ditën. Se ditëm? Se kam njetë, po kam e nejtë din 6 sabat, ja, po dalje. A ma është në 6 sabat? Po s'pe di, jo, birë që shot të ka, që ta. Herën e kalung, bec, të nesë ma vonë e mora vesh, ose të pak të në... Masi ku pa video, ti ku marrë vesh sam. Pse bir kam flet 6 orë, jo 6 orë, 5 orë, pse kam flet 5 orë, Na kem e atyre. nejtë quta, po. Aha. Na kem e i bo 6 milion dhe insa, po. Vaj, atyre, si, pa minu. Dhe va vi, ta mu shi bunkerin, ta mu shi winin, Që da, kur ta di mu shi shpras që mësaj ka warehouse-in. 1 milion e 500 milion i merë. Va vi, me shpras warehouse-in, 800, bunkerin, 800, winin, 600. Bunkerin me post 2.2 full edhe me milion. kejt upgrade atë 1.05 tja. Ai po. 1.8 edhe 600 with 2.4 milionu. 2.4 milionu. Shumë amaramense. Ok, invite to business. E pranove? Kazan kur t'ja nisi. Hazar? E kështë e në mani një shkallë dhe vitash më kam. Nga gërmu s'ki pedere. Really? We make two laps, bro. 30 Na, minutes. mirë, pas më ko, pas më ko. Thashtë se asistini 15 minuta. Po kime pa nërë 15 minuta kena me kry. Easy është. Se asë gjungë kërkosh. E ja. Ndo këtë që jo. Ne. Moje të trelejnë ma shpejt që kanë me këto motorat e kartë. Sidomos nëse qanë me një gumë, ma dojsh me qupin fillim. Ta na bje. Që kur takime të të rëllësën këthen që është letë. You will come to realize that by yourself, my friend. Po, një e gjithë, so. Kura të shumë rekoa, o birë, Shëti, jo do. po. Bira, këtë ka zaju në, sa dash 22 prill, në esër birë, ka më kanë 27. 27 maj. Oh,
Oh. Pa već se slaš majama prav. Ka A me kalu, vjet. vjeroš më shvejt po kalen koha, Vera do të valla. me ime të mësu, shumë, shumë do të me ime mësu. Balë, më s'ma karin se zot ma admiri, 25 erë këna fotë shkët sen. Kush Ja, mëson, kush mëson, do të më mësu, do të më mësu. vjet do të me i dhamë pra një të kejtë, edhe verës, me i dhamë zërët, me punu me bëpare, me shkun të jeti me thime shësni, e kur të kthejmë, një njës biznis. Ha, dikush do të me bë pare me shkume thime shoshni, unë Ilmia do të me bë pare me mluar gjimët. A ve mirë se banin, qo se ba puna mu qenë anglisht i ban, për një mu i këthen. Më të qelë anglisht, ha. Qaj anglisht e tipi kur ato të qelë nga të shiroft. O vetë, karantina se ka pas një prill mu qenë një projekt i ri. Shqeve të fuck. O, në prill ka pas mu qenë një projekt i ri, ose eBay, ose Pjane, Ama Disney azam World. na shakar, a Disney ba. O bir, qa dit që hini me mnimu një anë atë kalzova? Ja. Nick King? A, dje, ka hini me mnimu Nick King, o bir, mi ba këto deliveries. Ja shkryj, e hina në server dhe shvita, can someone help me with shipment? Ma ban, of course, invite me, edhe e bona invite edhe. Dhe i thash, two more guys, cause my bunker, a, bero, fake është që kja, vet, që ki drop off. Pa, vazhdo, vazhdo. Veç pak, lose the cops, qebe fake është e disha. Rruju, tjetër kun kimo dash mi qu. He, jam Mister, zajeb njerë të që kemi s'jan. në firme, të që në rohë. Një e ka, mundër me vene. O bir janë të më gjuj, tani pësi ku më hek me blesterin. Unë e hek, a dhe s'jem të më gjuj, bo. Oh, one shot jam. Mo, snacks. Oh, musha. One shot kesha më gjujshin lopat. Mira, pështu. Shë ke mua beti me qëta shot një maj? Ah, po. Hini me mnimu dhe jabaj, we need two more guys, cause my bunker is full. Ma ban... E, boni me kargo Ma bobja. ban, no, no problem, we just do two laps. What the fuck? Okay. Edhe kënda hi, bro. Na jep, mision e parë shkeni me mnimu, për komplet wheat farm me ma jep vish një kamion. Për 510.000, na i thej. Edhe ja ban, well, I'll just protect you, I guess. E mur opresorin, bro. Unë e vozit qa shkat vike na i ker, na i sen, motra të vejau qike, be, kop. Masaj na mdull me të shudi shka me motora, edhe që aty mba ka thi. Edhe masaj mra njo me bunkerin me tre kejre. I qojna Kate edhe Mate edhe një. Edhe s'kish shumë vakt, ja ban men, are we gonna make it? Pik pik, ja baj, I don't know, probably. Probably not, vesh kur dhe ka qit opresori na pet. Pap, a ti far pleturume, pap. Mi bon i Kate. Nimoj për Kate edhe i shujt, edhe i thash, if you need help with anything, just hit me up. Jo, i thash, I can help you now, edhe ti bajna edhe tua, dhe mek. Ma ban, no, man, you don't need to, I was just helping out. Felt like helping someone today. Ojo. Pasta i kare njeri edhe më puna e qao, e puna dhe dhe, thash si duna në erë shkryu Jo, e to ju lutë zotit nësë një shkrymit. Jo, be bir, vala, unë i lutna me im shkryjt bir të qishë, se shumë do këtë edhe, si mi pos borç. Nga ashtu si ti njemoj, mas e në kartë e qaj. Se qaj në kartë, po edhe, sinina borçliski. Samës kja dele e kashu. Ta kështë vidit të shenis direkt që kënaj? Aha. Po jo, diçka e mira e kësajna. Se qëta shumë gatë e kena bunk... atë... Kokain lock-upin. Vira, unë të bunkeri vjetër atë më shumë, o vir. O, e di, o vir, edhe mu. Edhe 0.8 miles e kam unë, ku e kiti? 0.5. E, po të i njejti ku këshmi, të i njejti vend e kena. Kur të mrisha aty, veç pritëm e thirion një motor shumë të fort edhe shkina mi njerë. Pa. Mas është për një vetaj motor. Ja, ku mblej motorin tjetër, bile ku mbo upgrade. Talo ma pishtan s'ki motoraj. Shkojna sa ora. Aj, për një vejta jo shumë i fort, ama qatë e ka të keqa, e veç për një vejta. A, pëse vetë që ka të shumë kera, ka dhe, i vetë a e që ka kera. Po, shumë i da e mirë.
Shay to Bowen. Shay to Zit, not Polis. Sam Dalin, Kush, not another than Join. As deep as Shakari Machiti Motor in Sto. What does Medal Teruga Tana Boko? Red, I will pray. Papa. Oh! Parkour. Mało, mało sekundę na niegbier. Bolem to na niego, aż tu kształ. I firmly believe that you can make it. Not with this silver. Ej, to lagirata jenę. Ja obie deszam i widać kia. And I done made it. You done did it. I done did it, my friend. Mam stawę na cip mu kwitę masło, to tak? Kwiele trzeba da pak. A my trzmy my szlubę. Ma jest sobie krzawał szanę, ja. Biorę szumą kieszę dietnieri, kuli zajed. Szumą kieszę. Kan. To waypoint to robił. Papa, i dzisiejsz habit. Bierne dit. Mora jako, ale szuma fan, kiesz. Pa, szum jam zaj przy gomiszek, naj szum aż wejt kśmi mry. A trisz to desa na jakom polis? Prawda nasz. Bira, szakini już zakonisz ty wtary na par. Co to? Szakini już zakonisz ty wtary na par. Shumë do pitje, që jarop t'i vam, mirë, ku ka redi, se kena caktu me mirë, shet në hamë. Nga tra dite, kena gjithë ditën e parë, iftarën e parë, me gulash e nisën. E i me gulash. Atë mirë, t'ja, ki tra ditë o vira. Shka? Iftarën e parë, e nisim e najsen të njejtë era, a shet më rinjë. Jo, jo, shet më rinjë. A ba, shet jo halë, qatë ditë. Qetë një vira, me gulash e nisën, qetë. Ja, më në në më sërë, më vejtë, shëtë haot e ljo, shëtë a thënë, sotë edhe qatë. Po, birë, amë, punër, se unë e kam bëha tradit. E, bëhen, tradit, vënduhe si, si lëk duga gjeni, birë. Ja, birë, parë kimi. Në mu vejtë, shëtë haot, e la, po, birë, a hani poqë, a i di shka u poqë? Unë e jo, kej, jo, birë, për bajram, si do mos, për bajram. Unë e për Ramazan, mora e kam. Ja, për bajram, aja është, mu më duke të si për bajram, shahot. Pse o që asë e amërsina? Jo, jo amërsin pa është si loj petë o mire e ho me vojë për me shumë ashtë shishtë. Aaaa, Paul! Që ti... E të së ne o bira. E mire, vëllë, e mire. Pa, e di se e livdoj në o birë. Edhe ditë bajrami, gulash me. Paul që izë. Pa, ju me këtë gulashin që shjera. Këtë gulash të ongë. Këtë gulash të ongë. O birë, favorite dish e kam une... Gulash? Që nuk ka, papa, që nuk ka bromovi, që e në përqen shumë. Pjellba. Të kanë se me ongë. Birone, favorit i kam sorbo me fleta trush. A, ta fin shumë. A, dhe jo kam ta të... Kos, kos, kos. A, shumë i du me kos. Puna për favorit dish of all time, do këtë bjetë pizzët. A, dy me sa pizzën e kam hongë që këtë më. A, pizza, dhonë shumë. Vama, se të gjdo të dytë birë, gjdo të dytë dhe së tre, kam hover pizza. Në e burgera, Vama, burgera si burger tajrit, jo burger, burger, karit të princi, shë e hënë që në të tek, se e zi, bash burger. Vira, shumë e nësë. Pa vajnë, Vira, e tibet shi vambe, pa, asi homemade burgera. E maqo, Vira. Musë më për shalaj. Pa, pa, e la, ati shumë të forten. Shumë. Let's go. You're such a fucking loser. I love you. Yeah, yeah, such a shtu kanga. You're such a fucking shka. Ho. Ho. I love you. Kojke, Jade got loser, well. Koj tika. Asi family friendly. Buba, se kime mu njejta. Ome. E kena te veni njejt, si pa orzit garan. Po. Njejt. E jave se e kena. Jave se e mbosh këtë më në bo. Ja zdojmë për zdojti. Dhe dhe backup drop-off jena të qu. Qa nejnë në majtë është për me i për të naltë birë ka atë qëtejti. Hajde. No life, you like that.
keni shumë muzikë në Discord? Këna, jo vetë. Oh, I'm gonna say I like it like that. Ha, shumë shumë muzikë në Discord. A thjerë në bëjnë me litë Valorant? Nice. A kishë me litë në Valorant jetë me? O ne jo, vishë. Më në zërë për klaut që të mjë atë shëvropë, si imo si atë shi. Kush bërë të zërë për klaut që? Ajë të të mërë si orja bëjës vete... 12, o jë të mërë në klaut situation, jam e traje mes një anë në zërë. O, jë të mërë, hëtë si orja bëjës vete, au ka të shuaj vëj vete autistit. Ue, biro, disë për thuf, vëj vete bëjës, ue, fargudzimi ki marë. Ajë fatonin këtë rejtë 70 njerën ty, ropte që. Se fatoni, shau bo me fatoni. Me ishtranerin e vetu ka përlja në Facebook, o virë, publikisht, në komente, paramena, dojnë bajës. Kush, kush, zi, fërë. Vala, si stili. Aj, treneri basketit, ki ka shqit koment. Trenerit vet, ku me nuk që mirë është vesh me basket. Vesh paramena, o virë. A, ma ki, a i një, me gjithas. Ti debel, o virë, pa shal, doj. A. Ajde, atë krenarien, qash nalt mo të shiarot birë, të bo më për me pleq. O, birë, po mos kësh respekt, kur t'jesh i haletëm, kur t'jesh suru për gaz, t'lip me t'atë shiat nalt. O, s'prat njën. Po, birë, s'ki faja, ma. Vala me lozon që shtu, ka zë respekt dhe t'atë shiat sullin e nalë, në zbësire, në lerot dhe t'i shiat nalë. O, s'prat. Mos e në stream jam, o birë, ja qoj baje skate. Shaja, baje, salbira, baje, dhe... Allah... You're such a fucking loser... Ba, asa... Next time delivery... O, loser, ka me thonë... O, këshu ku ne ka qitë motorin, kështëre? A ki allo delivery... O, standard, dobir, standard... Ba, a vozit, omero? Po, vërës? Ne, qërës, të në me këtë i tishka... Bunkeri, no? Ja, be far bunkeri, shpras të kam... Datë, mejth... Fajte... Edhe jene këshirë që shdoke, shumë kullo. E ki pa, garanta, ma? Tu flejt do koka kjo ti. A tha? Po, po, më tha tu flejt, tha jam... E ka shiat nal. Pas... Oke, pse jam du shal? Pajt kjetën, bane be mark me flejtën. You're such a fucking... Këtë merë, hëtë në këtë avi. O, buen, jo, bashkë që shto. Ok. Tërë se hëjë në dërë? Miro, qashtë. Ma mirë shri, ma mirë. Aaaa, si. A po, birë të të më shu. Vilo, që të shpijem, kur këna me bëj? Kur shpija David Abrigit, në më? A ve bire, a pove para 5 sekunda of kem 3 miles. Vi që ka përcejva një mal? Keme në vëllë cova me nejkombe. E në përrukës tash ma shpejt mërin. O, debil, e te pa që kejt drejt e ki. A kur që ishë zame shku në përru? Qe, vjen në bubja. Qiro, për me bo atent koncertin e Travis Scottit, dhejt. Dhejt saba? O, kur së. Dhe të euro, jo në dhejt saba. Bola që Europe, të në ime, onë. Që e vejën e nuk dhe dojnë, që e së nga t'jene, në t'ja parë, jam të shkulluve në gabunë, prikë të fia për. Hen! Jollo! Familën! Kërqish me marë hëzë. Së lidhe, bebi. A ma firë e një kërë shumë të shpejtë. Jo. A po që t'je pështë të ka që kjero? O t'alën. Gjam në më dozën si. Ja.
Aspetta, hai già detto? Io. Sfortunato. Io. You don't want a business to thrive, eh? For business, you must try. Oh, Yone. I'd support me, Morban. Mr. Nimi for Calma. business staff and utility charges. Not me a cadre shim for bunker staff. Tell it to pass me, minier, pop. Aí ela tem NHP? E low ya, mama, yon NHP. Aí você pode ver o vídeo, né? Cabral, coxa, tu não vai na cara que tem HP. Hembro. Ah, pode entrar ainda, sim. A Tanícia, atrás de mim. Agora não estou. Eu irei chapar. Sou uma profissional, se é. Interessante. O Bir, kush kari është të folë, be kujna jem t'ja një zani, be pash Allah. Uno. Oj, pitë shnana, be nalë, be birotu më doksi nëj fmi, be pas nërë kauqa nëj senet. Oh. A që 2-3 re, dytë shumë vje o dytë një Shaka zare. fejollo që shi të ndi. O bre një shumë vje një zare. Shak shirë be tja, për një qa me Papa, fëmija, na i shofo qike mu. vo, gëllë O Ko bre. i di me vjen më do një farë video i Ah. do një shirë. Ha, një farë video. Ha, O bre, valaj, disa që dytë shumë vje kërë një shatë zare, ta shakari mu. një farë video. O bre, thashë në ato folë dikush me dikan. Po nuk qita zare, Jo, po. me nova në lojtë e na, mas një tash në YouTube, Abi, mas e kom se ishi cilë e mësë. ka kinkin e vetë, s'kisha i vënë. Po, më të shqiera, bashking. Me fmi. I bought you your favorite Star Wars toy. Oh my god, it looks like a dildo! Pop mbith, të shqia familën. Të shqia su, dhe shtë më thonë, shumë diqishë si me i pas këshirë më erët. Uncle, uncle, why are you here? I've installed some new lights in your room. You wanna see them? They go on and off just by clapping. Clap your hands! Sclap! Sclap! Clap some Bend more! over. Clap some more! Bend Don't over. be shy, clap some more! Hey, Kipo, don't be shy, put some more. Papa. Don't be shy, clap some more! Don't be shy, Ai, Kipo, clap James some Charles, more! and quella che ci passa al re, ovvio. Yeah. E che ci bomba, e che ci podit. Kushe ka rave, odo, pëse që shpe e ka në rave. Ovvio, Që e ovvio, ka në rave, James Charles, e odo. kam ba gjak njerën, ovvio. Pse pëdër? Po. A, me se shqip, kush janë nga shqiptarë, janë nga. Ose rusë, ose shqiptarë, bëra. Rusë janë shumë të flishtë, së prema pedejrave, bëra, Gjera, shumë të papa, shenë. më Ruslangët janë diçka tjetër. Qish? Ruslangët janë diçka tjetër. Ave, janë, o bëra, ma di qish. A bëdin, they make up for the other gender that they have. Ja, pa, dhe dhe me tajrit janë, o bëra, shumë kinga janë rusë, ma që. A bëra, lebe, ato kolonisë kur të kthejnë apet në IBU, bëra. Do të më në njoftu i një. Polonis, Spanjës. Jo, vetë Polonies janë do. Ato qikat Spanjës, apo? Jo, Polonies. Kari një be ilmija shoqet Polonies në fakultet. Ola, oke. Aj po, Ola, a unë ose di që ola. egzistojnë ato obir. Asa skip ja Jo, futi vir, fakultetin. ka dal njerin parte me ta, zdi shka... Spedisha. Raport që jam të një obir si ma vejti. I birun e me ilmin, jena shumë close. Fa, jo birin i... Qia familjen, aaa, do të më shlëpëru të shafo. Jo, fly low. Po, ama edhe në... Më shko shumë nalt, pa, unë do në edhe me këthi mesajë, tja të shillën e familjes. A e të fluturu të në altë ja? Po, pa, ka po fluturon ma shpejt që të si nga përplas. A Hajde, të qa, nërvosh shko i vana, këta? shko vana, shaj. Bira, si
Si te disem të sakrifiku krajnë e djathë për ty. A din që jam zgatë për memrija të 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 A karit. di sa shumë ne ka bërë. The cops can detect you at the site. No shit, Sherlock. I have to famine him, bitch. I have to fucking fly a mountain for that. Shut up. Don't fight too high. I can be you beating me. No, no, no. Më thuj se, a do dhe shme tru sa bjerë dishka, pa? Shka do dhe tru sa, e rokija, shka? Se di, më do këtë në mpejdi në gjoshin. E rokive ta të shqiplejme. E o tute! Dhe ne, apë, ba një deliveria, shka po ba, po me të edita më rrinë. A, ti tjetër e paske. A po, a? A, të rasa hot. Jep mirë, a bje sa hot e a bje zhitoni? A, o që shafja lija? Në kara sa hot e a në kara zhitoni? Kara zhitoni. Mirë. Aha, me bil për mi anijë në tonë, të vesë për mirat, e rokinë, kur për shofën mob, kërkas jam. A ke më këthi për ditën vërë loshtë ka? U, me zemë, e dhe ti për më këtë në gjitha. Bero, të kejtë kam i bo, masnejnë, a veç këta ose dëna me shkrit dishka në telefon. A veç më shkare, më stani. Thank you, brother. I veç se thuj asajna... Veç se jam për plasë. Ama jo, veç se thuj asajna bubu holds number... Vend për bubu mas nejti. Jo bebi, so, so pidi, o dishka me rëndësi, të tërsen. Se më ka një thamë prejta dhe i kry, s'ka lidhe, ta më puna. A më o dishka shka sëm prejta, pedi. Veç apo ti këthejnë pare të Amerikës. Jo, veç ato pare karin te. Mirë, shumë se në ndodhin, që ajo së ndodhë ndodhë. I shirë mi janë filma mi më qitë në gjithë, eh? Këna mi qitë, këna mi janë të shirë atë. Këna mi janë të shirë familë të kejtë. Kushtë në e parë të kejtë në gjithë birë. Valla po kjo, këna me këshirë, valla po, nëse edhen. Mujna litë shmërisht në atakojnë pëse jo. Po, birë, pa vedin pa arzu tjera shpenzina, që kjo garanta jetë mirë që dërë. Jo. Gruvja. A gruvja. Sa, ka pas muzik bëna, ma? Ja, me kukon të nejtë qëtë. A, jo, po mute kam edhe në gruvjën se Valorant kur kështë të lujt e bada. Admir, sa pari ki pas max nga ta? 400 milion. Sa? 168. Që ki vol që da ta, mena? Modej, jo. Ti ka dhonë, qërë shumë? Po. A, të pikë interesant loja, më zeja, si blejt e këtë sen, ta. Po viri, pa ta blek e i cene dhe pa të nmejt një qënë. Po vëllam. Shumë power, o viri. Shumë, bëra ma lezet ose këtë cene. Shka dush, kja va. Shka bëm të në vëllam. Shka dush. Kur gjo o viri mit njerës në për vëllosan. Qe o viri, grifer? Ata njerës sa i shajnë, a va. Po, qe atë viri, që si? Bëra co va u vëllisha, vëllam. A si ti pos, kitë armor, atë kitë helmet, atë tu më smit me dhej. Po viri, level 214 jam ka. Aaaaaa.
Unnervozova se smisha me bow. Me tris, ato, shumë pa ta nervoz. A se ne ke kthy, a pse? Ja. Të u kon dej zdi me një do të atu më. Nëse se ndej që atër të shjetë mbi, dhe me. Dej që atër, nëse se këtën dhe nuk s'ka. Pe... Bo jam të nëllë që të dikon, bro. Qa, vi? Po atë eroj, pja të shirot. A kip në aeroplan, bu? Sede. Po? Ja, jam të shku me marë aeroplan. A kip kështo? Njejt rahoj. Njejt... A, po, dhe du. Ti e të me? Që shu bil? A kip në aeroplan. Po, mëne. Oh! Pse eksplodoj? Se bia rek një zden, zden në ateru. O, bira, atë merë, kështërë që shkëm ateru, o bir? Po. Kena me shku kismet, aj, bira, menzi se janë të prit viti 3000 ani, që të aplikoj për Japoni. Po, po, po. Bira, abu jadmi, se kuptojnë bine, life dream e kam një aponimi. Ase, nëmër një bucket list, ove veç një aponimi. Kulturën e du, bud, shumë. Abo më dokë një ndërvenet matë mira, edhe sajtësini, shako, mos gjëtë të... Që do me edu një apon. Asha, Allah, life dream e kam. Ase jam fakultet, ta shkrizaj. Ta shfridzoj valla se jam fakultet me mujt me se për ndryshe, kur qishë si në shkoj. Njone? Zërë që e më rrina vir. Ha! Per 4 majt, 5 majt dhe eksplodaj aeroplan. Jo, i të më thuj, valla, me që këtë MC work. 100.000 asë, pa prek. Ta më në kryot, kjo shkoj bunkerin e shprazi, se më ka kryin një delivery, shto po sto. Ej, shkoha dhe në vëcevën. Ajde, virë. Për një 10 minuta këthejna, bi. Vira, i kjeve do fora të shqe familjen, e dëshisha, menon që ka me thonë, ne, okej, bëhen të ljut në mos. U shkohen peth në anë, nësër asja karin. Ja, virë, deshta me këshirë... Ma kari, o virë. A ki do një nxashmëri me bajën. Pa ja, virë, për 100.000, piç në anë, nësë, aaa, se ku më botë madhe për 100.000, e. Po, kena pun me miliona ma ovir, kena ik pjatin me 100.000. Oooo! Shkejlis që kemi që shqevro. Kena pun me miliona, këtu në aftoban e vjeda një kërë, shka mi me shi dhe dhe t'mi. Kërcoset mision. Allah. Pa, për kloshar lëki. Joni, shka kështë e bo me thonë se t'kara ki i tash. Isha këzu pak vir, mu kështë bo pak qejfi. A mësë t'kara vir, vale jo. Kare da, mu kështë bo qejfi me mra. Shë e kari kive, bir, pëse vëm troll i ratë, bir, lemë ratë. Jëtë merë, arë karat i bir. Jëtë merë, shë kështë e thonë nëse bëjnë e ka posa kom një në qelë edhe ty të kara. Ska kom si. Oj, në jetë virët. Po të jetë merë. E ka shua të cullë në tim shuq, të ashtë jatë shjetë. Ka shku më la o njëre. Po pa, a ma më smenot që ka shku për që të shkejtë me në që ka shku. Kena shumë atë të temë. Ope, atë mirë në ditë, ja vanë, bërë, si kam shpijes, kam shku në Kosovë, as diku kari tha, të shkët lëna. A pa edhe që dha, thu se edhe,
Thuse se lajnë mu lagur i ka të shpijes, asë i stilë, ta shkajt lana. Edhe ne ngu që pas nejt e meka, u lajte, a bane. Ja, pa i kës kom shku me vo, shkajt një të menu që kom shku me vo. Kom shku me rrit. A kom shku me laj, a bane, im fillim, e jetë mire dhe nanës. A virë, zdirë më nëzirë për zisperatësie, misë një pak njeri për ja vanë zështë. Shumë innocent është djallë. Po mund si që kja polici më mohek se, kërqysh? I can see a smoke from the far, great distance, and I bet it is my destination. Apo mhek është bëhoj polici e familjës. Grun, smoni. Yes, it is my destination. Where a crumb happened? What the fuck? Se janë të më njekë përjet, a pëse ty janë të njekë, bro, hek jo be? Më ka njekë. Më më lëshu në qëtash se, kur të eken, qëtash të eken, apo? Bro, një 50 sekunda. Ja, 15. 15, më më falbi, dërështë e më thamë 15 a më arë. Apo, më më mërme një se, më lëshu në muë, më si i hika që ata. You're so ready. You're such a fucking hoe. All of it. You're such a fucking loser. You're such a fucking loser. Jetë mirë që e dhe këshirë të që e bërë ty ra me dorë unik. Si me lindin, të sojë familën. E këpa me lindin ma frekve në? Ka? Me lindin. Jo, me lindin. Shumë pedha ka femna me puhe. O, biru ka të shumë. Bira, me lindin, me lindin. Si që ro, biru, falla. O, jo ne, me lindin, me lindin. Pa, me lindin, me lindin. Pa, me lindin. Pa, shë zotin, ka femna në lindin. Pa, o, biru, me lindin, jo shumë jeshën kështu si njerë. Edhe për trupi, ko familje. O, virë, vishpak, lindi të balkoni. O, bedos, mirlindi, jo drini i vogli, mirlindi i mali. Mirlindi që ta ta ofë, që? Po, aaa, i ga. Jo, drini, jo. Jo, drini, edhe nga mu të shudit, kur të botë me femë. O, virë, drini molester del, jo, dushka tjetër. Drini s'kollë shooter, 100%. O, virë, edhe unë, qaj java i drini, to, dre, qishki me putë. Që shkemo bëva? Shka e vanë si në dhe në tau, me e gara? Jo, jo, birë, drini, birë, kër t'vjene puna, havën ka me ma. Apo, se hava t'e pritish. Jo, birë, që dhe farë dhe relationship ka në të dhe, atë e... Kam pane në aftabës. Jam kanë me jetë mire në birë, kër u patë skus jetë mire i për nervozë. Bira, ma ato 3 kill me lindin atë në vete, gjësa drogi rap. E po qëta, bira, ato ka njatë shirop të vejtit në idit, asë hajtë shkojnë e shofnë drejtë që një kruk, pap, në pishtë motrës, tjetër në bo. O bira, e di shka vojnë, o bira, kanë shku për një banej, taj një shative, 3 djemë, dhe që kanë nga milin, të kanë put hap, të t'ko. Qysh? Kanë shku në banej, taj shenoll, i shokin me... Aha? Ja kanë fut hap, bero, 3 djena dhe fem nga mili. A, si a kari, bira, sajmë do këtë. Pa, pa, bero, 4, do më thom, 3 djena dhe 1 qile dhe hap, të të kapë. A, dhe, mes orëgjë, izi. Ja, s'pesaj. Me ditë kutë, të olin një lojnë. Kam tek. Ki shku njeri për orë policore, ki shku në kozjak, jo. Ki shku mërë, a, biro i fort jam ashtë. E shumë i fort, i biro. A, biro, edhe me kisha ngrë një vit ashtë. Po, edhe. Edhe. Ti jam e që ngrë. Dhe janë ashtë i zëmë në biznis. Ej! Mira, mu qëllë menyja, kështë të dekë, pasë të zotë.
Dom mi që poshtë edhe 100 mi, dom jatë qiro. Pashka Allah i mbirë, mu qëllë me nija se e prejka me bryllë e prejka ja, escape-in. Me i me bryllë. Po po, bira, po asi e përplasë në tavanina. Bira, po vjen mu mi mu mi qëpa? Qe, me virkumet një mu. A e përplasë në ikona? Maybe? Aha, me ku... Fred, o mirë, Fred, jam të arë, se nga ofër kukshna. Puta, qi sa ka hotin. O, mi prisha, apet. Pasha, Allah im virë pa hiri. Shna është jero? Për dejë. O mirë. Në që në pëzat mimi, ki qërë poshtë. O mirë, no, ta, ta, ta. Ta të shibre brillin e non. Pa, me fajt ka... O, mirë, a me par njërës kam fun, o mirë. Nuk ka përplas me naj drube, ja ka të shirovë. Shqipa? O, ta të shime, bëjnë. Ama, thank you, bëjnë. Ma ke thri, një qimë një një gram. A, po, edhe ti mu... Ma ke thri. Aj, ta shiti që këtë kërë, parëm 10.000, ti bajt, të mas, 5.000, sa do që të mi apin. O, ka bëjnë. Shkretëm. A? Bunkeri, fuck, ma nërëve. Një valoran, bëna, pa jetë njëri sa... Jo ne, a që e sa një valoran të ajo? O mirë! Ave! Njën, o mirë e kalë... A në të mni? E kalon kamerën shut, o mirë, nërë profesorit në zonë, ja ka rasë shumë mirë. E ka zonë gjumin në kamerë, presori aman. Për mu flej dhej mas dite, barëm së dhe pas mi kopë ditën ma shumë se ti, ajtë më ni. Ja ka rost prap gjumë prap se nin. Ani, ani ti veç flej. O, më falë prof se pak për gjumë shumë. Jo, iq më stani më flej. E pare në nëmës. Like I'm the only girl in the world. Mira, kja anomali për shë zotin nja ka gjithë. O, bën, që shmërë mi prishe deliveries, o, pëq në Asha, bajnë bjetë gjallet për. Valla, përdeja. Heve, heve, shetu bosht është. A do t'hap? A jam të kutit e bunkerin. Kara? Banu i bajt. A do t'hap? A do t'hap? O, njone, të gjithësish dosh me ardhë mirë se... Qa ja bandë të shumë gjithësi. A ju dhe bandin da me marë. Po shtat një lici një bërë në bërë në bërë. Një hash, një që të shka po shumë. Biro, pse random njerës jam të orë me venave ka? Biro, random li, pasha alloj. Ah, you survived being marked for death. O birë, motorcycle club i jodhi, o birë më ka piku me qim. Ku me ardhë, po bëhen, a po mban një vajtë të bunkerë. Tre me bjerë shkajtë të bunkerë e 3 miles. A ljas ki shkua, ooo, 3 miles. O bëhem, liresh me të shme shku, e ati si jetë mirë më lap. Më dhe në give it a quick one. You were true. Mm-hmm.
That's cheap Wayne, nimbe. Paaaaaa! A pas janë të dalë të shparët për arcade. Po që ata jam t'i këshirë, se sot e më nkari o valla për ashtu. Shre ta shiti në t'klaubin, bro. Një ta shiti, po ta shprazi. Po bir, ta kështë të zyru? Bjen një warehouse kira, edhe i këthem pare. Po ja, vese se kam njetë me... Investu, se bol investovat e meth lejbi. I e jargjita 3 milion meth lejbo bit, dhe ishta që kësha blit 3 arcade. Meth lejbi, sa pare po t'i këtë? Pst, jam shumë, më ka dalë ka dalë, ndë Methamfetamin o bir, kjef ma shumë pifikete. Ja, jo, kokaina, kokain, meth, counterfeit cash, edhe weedin kur kjef normal. O bir, methi e miro, kokaini e ma i forti, mas njo methit, weedin e shumë posht. Ama puna o që, nas njo nas ma thënë mu qatë shumë, methin e kumblej veç për nightclubin. Për nightclubin mjep ma shumë pare, nëse i kam 5 biznisa. Se 4 i kum pas o bir, kum pas cargo, bunker, kokaina dhe asin. Falë, bir, falë. Methin të kam shti, unë në kry, tu s'te blini meth lab, po dhe bir, s'ki paj. Po të të milion, që bojenin, s'm bli arcade. A, jove, për methin e kum pas në plan për marët, se mu deshke edhe ne asi, edhe ne biznes për të nightclubi. Mhm. Vesh se disha cëmë në marë. A, po i në avalaran, kur katër të? Ja, unë cëmë dërit. Jave? Ja, bir, më nervozoj parë, më ka qitë pita akt. A, shna. Po do javë një video këta, në bëse? Ka që pitam këtë një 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 një. Ju, vë kërë... O, jetë mire, më kanë shokë i mire, o birë, hëllë, në animal të prasë bunkera ka dhe njerë, kur i në anëza. Sa të i ba omërë këta, jo, të i pështë, në fakt, jomërë për... E, sa të i ba, o të i ba omërë. O sa të ju lëtë? Kërërë për barë, kërërës për barë. Kënjërë së përbërë. Pak po banë, pak së përbërë. Pak e në më shumë atë sëna. Jo, edhe shak shabë o nëse më qëto. Qu për kompiteri se të të shifë familën, qu! Qu se marë përbërënohet që ka qëmë. Such a fucking man. Shet, sprav dhe lakit Valorant, shif. Ty isha kari e sprav se tjert, hajt hajt. Po, 5 stack të vit për prao, ja. Po, një truet që këtë Valorant, të rritë, të shoj kam polo. Po, bro, së të dit. Po, mainstream. You're such a fucking... O virë, sa fart ata doktorët shëllë janë nëzi se kam pas liver failure, mëjtër me thonë tash në liga. E në World Pass. Që më më thotë, po më? Oh. Pala se janë të hejkë me shneta, më mirë. Joni, ti thave të zysh që kam për 150.000 është big delivery, ja? Nëse ka fut be Joni së një dhe. Këto jam, jam të shqit, 420.000 worth of goods. Që se të firë? Që se më firë, o t'i smut? Se së ndosh. Se dyrë që të thira me more në qafë, ka 200.000, shkom për të nëmës. O, bit, shot vetë, ata shumë pisë që më atë. Se di. O, biro, këshime nightclubin, këshime nightclubin, sa largë do në mitë që senat, vesh këre. 0.6 miles për 420.000. Edhe vesh një kombi. Ama jo, sështë t'izi mani. Vesh pak, the bar has organized the helicopter to guide you to the goods drop off. Get to the rendezvous point and follow the helicopter until the pilot drops a flare and sign off the drop. Ooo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 o
Fire a flare to signal the helicopter, okay. I'm not passing a pistol just me. Make care of Shaykham. 1 million. Bunkere. 2 million. Weedy. 2 pick just me. Bubu, shumë para vëse. Obi, 4-5 minuta, shë kam vjell kera, 500.000 profit. Obi, fire flare, qësh me fire flare, s'kam flare? Kina për kutia, lepë. Kina për kutia.
Cëllat kutia? Lëp në i kutia për ratë, ki, sa i qëtë kutia dhe. Në i të klubin, në i ki lujtën në i mission me flera, ata ka dhanë? Pa. Ku janë kutijat? Ku? O bir, ki për ratë, lëp edhe thej me krobarë me në i... Bro, si më të pa kuti? Du është me pas në një, si krejta, ja. Për e jo hino dhe gangstajrave në basë. A hej, që jau falë. Këve farë njerë s'ka abo, dost. Sa, vje që abo. Turing a Sherman Oaks Mother Mansion? Only 2 million, edhe ka shujt dhe vek me pikshodit se që është lirë. 2 million në një pasë, dost. Ku e ki pas mishënin të kazina, ja? Ja, ja, më në tjetër venë, më lërë. A kam e sop me shumë e blejnë një flerë? O birë ki për ratë, bevo... O birë, hinë stream, s'ka! Kuj... Okay, let's do this the old-fashioned way, se po t'ja të shillojnë e motrës. Po zaurti. Ti kutia i ku. Pelin mu ka po. Shknit. Ngaj. Tresh. Hatë me ma shpejt se po ta të shi. Flare gun, qej. Baj. Hajde, jashtë ma shpejt. A, që i flirë gamë, po e pas në pasë mërë të pishtollat, pa! A jo, s'ta është që blejtë atë. Ok, s'ka li vetë. Pa, be që s'ta është që blejtë a kam. Njërni, hasë të delivery gamë. Katastrofë, 5 minuta më kanë shkutë të lip flirë gamë. Dhe dhe 5 minuta i kam. Profesore, sot qëtë 13 out of 15, helikopter exploded, boat exploded. Ollë me... Po ene, të më një mu me shqitë sen. Të më i plasë sen, ato po dalë. Dhe... Të të di shqipë më të që i pata dyar ma za ebi. Njerë... Ska hi shumë një mos, një 14 out of 15, njerë 13 out of 15, janë 100.000, shkumë poshtë. Kur gjejnë mi e së 300.000, a kom qëhu pashtë. Kja nisht në kazino hojstit jo nisht që të prej pas e topa? Ja këshmi nisht kësha pas pare, mos mi kështë qëhu pashtë cenët. A përse se ju të i shita ato me zma karen. Karen, ue, karen e bojnë të, karen e madhë. O, jetë mira, pëllon edhe ti për hajst. O, sa ta, ja, ka imi më shumë atë fëmijën, be jatë shqipe, atë pedofilën, bitch. Në togjë, ta në e kesh me Aleksandrë. Jo, më mirë, nuk im shojnë anë i shumë, jo, qa ati? Një njëri
medical trend in the lab. You would promote everything. Que não me trabalha só pra aqui, aqui nas família. Garoto, isso é. Não posso trazer um tempo. Já virou, eu não tô armado nenhum. Bro, fart nem mão, vejam até nem que eu tinha na helicóptero, mano. Preta fos, que cê né? Aí, Rasmar, granado, vir. Tô armado, ele tem escopo, isso é nada. Ja ve vjerën, partisi atë shirot të kërkojnë. Uff, që po vipra. Hajde vjerë. Hajde ta që të fullin, dhe të zbëtëza. Ojme, o jetë merë, thërëve jetë mirin vete apo lunë? Si të lunë jetë mirin të ablejtë që dhe arkejtin, direkt të Janisa. Bubu, jetë mërë. Dypik 5 milion, pa, gjitha jo pare. A buhi? Preve që pak se jem të zgjedhë, qëfar thimi mi bërë kejdi. Pret, e bëjnë kjerë, pajtë. Apo lunë në heist? Jo. Ha? Jo mirë. Nësës. Se t'il tut, u i gjithë gjendish dretar vesh, a ka. A të në adasht të zirë, që dhejnë atë të vejë. Je, sot në adasht të zirë, si t'lu e t'lu e nësë në asë fatika. Të për t'u e në dhe krija të një të shakin. Në që atë zinë më bërë, më s'ke qënë. Në shmë ka shëmba. Atë se mos të gjerë me e kam. Ma në pas më një më dhe Alban. Në edhe sas. Banë në move, mos më asja dhe bërë, s'kine me në mazë. Vëqë banë në move, në për qëna. Banë në një. Arë qënë. Bëna, të bo waypointi. Banë në një waypoint për vete, a bërë se kam punë. A për ejkë. Të arcade do shumë që. Hajt bame. Gjera shumë shpejt janë të shku ditët. Pa, dost. Fizikue, mas 24 orëve, si firë. Au. You would crawl out of the school. Apodele? Apodele? O, bruda! Shui, as my inviting, kshera e kipon djeni market. E kam pa djavi, shkoha të bukje, të mushi ma. Se bon as upgrade, as kurja. Ka pare. Sa pare vlete një pik pesa? Rafsh, si dha shkurja upgrade, e dit që du do, katastrof. Si dha, avi? Shui.
Se desha me lan 1.7 milion left, por me blej diçka tjetër, po si kam apet, 1.2 kam. Pa! Po shka 1.7? Upgrade me bo, për kompjuter ato bir ato sen, dhe ekipa baja si kesh, kur një kar s'kesh. Natë në mirë, Losh, natë në mirë. A në me joni, një me shka ka thonë dalë që për me vdësha, ka mundë si mjau kalu vitin? Ku e di jo, virës, s'ka thonë kur gjo, se di e shka ka thonë se këmë gu. A në virë, Ramazani, visë t'janim se, do, një në në. Balbë më bërë, balbë gasht ka mësë më bërë, shkët më abet, sot barëm. Se veç sot 12 herë ma kebo, bërë o veç do t'me mësu, do t'me mësu, fajt karin, e di që do t'me mësu. Se do t'me mësu, ka mësu, virë, të veç që t'me abo, ka me mësu, ka me mësu, mësu. Ka pësë mësu. A, disa ma ka bo sot, veç sot bërë, pas shalojnë për 10 herë, bërë. Do t'me kap, edhe dhe dit me kap, me mësu 4 rëndit. Bërë do t'me mësu mas Ramazan. Bërë për Ramazan, s'ke da shka me bërë, do t'me mësu. Ka i smuti, 3 rëndit. Shumë material ka, dojnë. A, ti no, i shkuj se shumë sare këpim se me istë. Pe kjo Natasha. Shpa? Shka do të më mësu, me? Po, bërë qërë me në vetë që të pari dhe pyjtje, sa di unë të edhe... Slajdë, dhe të veç edhe në gjëgji? Po, slajdë, mësa për slajdë, dhe... Hajde 4 vjetë. Ato slajdë, 5 slajdë i ka. Lanzelore. Ja Lanzelore pas tani është ja. Nuk e ki atë Lanzelore. Dolçeni. Arkejdi, gjubre ka nga po, shkur një kars pas ka njerë për një. You were cruel. Këtë u vësë këllik a ka fëmi Të fa Pa, djallë nuk, këtë shumë kengë e ka Thank you.
Definitely wish bun kariyeri iyiydi olsun. Sa? Shumë larë bir. Prat, prat, aja nisa? Shka, një më rrës prat e të la më mush. Shumë? Lester, nie ma dosadniaka. Tommy Hilfiger, Fort and House, Pasco, pozytywny dom. Czyż to mi falilo? Se uchupa tego, kad... Kad się ma... Tommy Hilfiger, Fort pozytywny dom, Penthouse, Pasco, bla... Jak się ma real life'a? Po po real life, po po real. Sa për gëta ma vej, da po? Ja, ja. E po, kam po, da vi. Zhinja. Sa da nga bëjna kështë smet. Ja, ve se s'kim e bo kur pas me njëm për haus më vej. Kogja, kogja qatë bëna i kigo. Ja, pas më të haus një avi, pa një shpit hajrë. Ja, për shpit hajrë t'i shoh, da. Ile ma shumë se shpit. Ama 50 milion për haus. Ketë bërshë se gëna ma po. Pas 50 milion. Për penthouse, korba se kisha bërë. Ja, bërë se ti kisha pasën, dhe të miljarë. Në pas bilion dhe ta. Po, mi përbëm për shkej më më pare, do bërti për mi rujt të njëjtë, në i argjit në i ku. Bilion dhe pas direkt, penthouse, me pas bilion. Penthouse avi, shkoj Blake Castle, New Zealand. Ka, këtë të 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 Po, bërë. Elëse joni atë është i bunkerin e kakejta. O, bërë, so bezor me bo ilme, këna mi bo bërë, lejeve ti. Birop këna mi atë shikë. Veç, në të bëhët me shku në Amerikë me e morë një head start një 10.000 mi pas. Bërë, neka, prej kalm, do t'i shujme në Naromit? Po, e di shkri, po zdiak, taj. A me këtë i këtë i këtë i këtë i këtë i vetë majtë në hekë të kërëm. Se nda, se nda? Se i së të të majtë. Dhe në 14 maj është. Të një, mësë e këtë kur mësë që. A, në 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 në. Mësë e dhëtë me shku pakutat këtë zetë. Ej, shorca vjesht, qat mire ka fakultajti, bro. Jo, jo, shorca, jo, jo, jo. Kibisar e ka ba rezervojnë në te. Njëve? E ka të zëjbe. Kibisar, zvejsh me shorca vjesht. Hajt, s'pa vejsh me përmë. Nëse bja të shqip tjerë më bërë, zvejsh me shorca vjesht. Is, ne ka dhamë pare, zvejbojnë, lëvë. Vira, kari sa të mamë dhe ata pare. Jo, bësë dhe të thamë. Ja, ba, ezvi. Ata pare, oh, jeez! Ilme, që me venja një milion? Jo, jo, jo. Ma shpejt, ma shpejt. Dumbass pieces of shit! I mean, I swear to God, they're even connected to the network. Are they plugged in? Yeah. Oh. Yeah. What was I supposed to know about? Easy Mamba, top range, nice. So, we're getting there, aren't we? Once we get the rest of the cabinet set up... Okay, well, the course of that Kera. Kill screen a shit ton of enemies. I'm done. I will do them all. Just wait till you see what we've done downstairs. We have been very busy. Hi! You remember Miss Chang? Call me Georgina. And Huang? Yes, great. The place looks great. Good work. So, I'm terribly sorry, but we have to move along. John Pensy just ordered rosé. What? They can wait. Lester, you're going to say... Oh, no, no. Shorty put on flex, put on... ...the night and came up with a whole new approach. Georgina said the security is a level above anything I've encountered before. She was right. A ver, kam gavu shumë që e kam bërë qatë gjëmë.
score, except this time they're all going to be much more interrelated. You see, what you scope sets up what you can prep, which then sets up how you do the score. Depending on how hard you look, you might find one exit route, or you might find a few, which then gives you different options. Ideally, if you scope it right, there will be three main ways to do the job. Number one, aggressive. Number two, silent and sneaky. Number three, the big con, you know, like subterfuge, and with variation on how we can pull off all of these, like this. Are you with me? Now tell them what we talked about the job. Ah, yes. Yes, I was, just getting to that. You see, with security like this, we'll need to be more adaptive. If our approach isn't working, we gotta be ready to switch it up on the fly. Before, if you were caught being sneaky, you just called the whole thing off. But now, we're going to transition to the more aggressive approach and keep on pushing. It's amazing. If only we could keep on doing it. Rub it every week. I want this Christina to be the anchor around 14 Dutton's neck. Yes, but let's start by just doing it once. I got a text. The rosé is getting warm. Georgina, please. Oh, Huang. If you need me for anything, please don't hesitate to call. We'll stay in town until it's done. It's in good hands. I mean it. Anything, call me. Roger that. Roger that. Idiot. Okay, well, take a look at the board. And when you're ready, you know what to do. Czyż daje kebaba? Czyż daje kebaba, bubu? Mam to pokazać, many gang. Też miałem, tu jest lina. To by bajna się dajst. Aby ja wfud na kar. Wyrwo. Gira, gira, on jam rady. Wycz. Wycz, a po co ja? Myślę, ta wio ci petka, nie? You're such a fucking hoe. I just didn't. Po Argendi është të nësë. Janë e Renit, janë e Renit njështë. Janë i më është të ardë Argendi, nëse rionë dhe i rëmija. Ajde. E po super. Gjëtë, që më qëtë parë në shakje dhe i kjerë? Po në me qëtë fëmija dhe i të këshirë në dhe në jetë. I'm stealing cars. Come steal my car, bitch. Vente, vente. Që thoi? Vente, vente. Mem, na kur që ishe bira edhe? Që ishë në përdojnë? Që ka bëve një dit? Devesta. Je, dishka tjetër ka bëve një dit. Po, devesta e ka, jo deventa. Ama dishka tjetër ka bëve një dit. Bazër. Bazër, pa bo, bazajrin, mere bazaj. Shumë kur që ishe me emna. Pa, pa, më parë. Ajt po ta falli, pra. Në në ti, deri një vjetë të gjithë, emin se të ka marrë me emë. Gjithë të isha kuj. Wow, Birs, ma ki gabu, mire kënë të thira. Në në ti që s'jem të thirë për ti mush, gabaj alo. Vetë ha mbot, kur da këta njeri prejkësh. Shakarin po falli, pra. Qam me to prejkë, oma. Vëllëm apën? Më preko birë, dalë si jetë mirë i për disfolde dhe dhimas dhe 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 thamë, ja vëllë birë kërë zës thamë. Pse ha pahanë më të tash për jetë mirën, hajtë. Se di, birë, dhe kam thamë që sfolde më për tala apë, për e na, vitë më sëmë shtemë apën. Së kërë të ardo më një e ju, pa. Ava të ndë me si një. Në të më në vijë më banjë një me i. Se...
177 na bizim lanla komple. Tetran inni jenna na ci jenna lanna. Bojen kora, pista skasząca, teorike. O, ty, bojen, bol. Inni me e tui. Pobre, vaç pa vaç çak inni. A, je naturita se naturit vishta di, bero. Që nëse jo eden, te arrosi karin dar. Një sekund, bero, se ka muzikën shtu, se muzikën, qka tha? Po, lo, je naturit, vishta do mi interesu, qa jo. Pobre, qka me lujt, e sa odit 3 dhe plus. Trevej. Ta obir thuj jo, Argendi auto out, si ti na, si ti është me lit kalterin, a si mos të pjarosi karin për dalë dhonë. Se sa si jeni të më dhonë për gjigja së kur gjo? Obir po orë kena një mejnë, mi e mu zarazit më se e mejtë. Dita shumë për shumë. Ja, yeah, ta më. A ti ti pse giflejtën pasat. Lume, lume, si lume. O jo ne, krina për prejpët? Jo, be, lujna për prejpët. Krina për prejpët? Shonë mikri prejpët në mire, lujna e lujna bashkë. Prevejta mikri prejpët, s'ku. Time efficiency. Qysh? Time efficiency. Sa për qështu, ma e sa, bajnë në emisho, bajnë në ille. Në vje, po nesër, kur së ne krina bashkë e taj? Ti në sa, ba, një mdaj, të vërdi krina orë, te i kam pes, pim pes. Dekri nice. Dobro, na sorsi mi dopas šo nevalo, mu te rosi džom prošetan. Kao bi tim telefon šo kan se dobro. Ali pa sa njet miri parno? Ja, ver sam pokazuo, ja ti šikuru. U banën za shkera, u banën za shkera. Një banë një farë vetur vjellësi. U, edhe një të prejnjë ma dha, easy. Arë mos të banë shta. Bira pare në zau për moment. Ti të odgjivo të mi përkushtu i e mush warehouse. Dha u lako. Isha ova ka naj promotion të rej për warehouse të kera nesër. Se mas i shes skate a i. Nesër kanë sa jenë nëjnë këtë janë isa ora, apa? Shka be? Me lujte? Nesër. Pa? Se di be. Ngrama hi. Ja kisha pas sada matë të tëllë që rëngu di shka, të pasatë. Dhe Natasha të tamë. Po, avirë në hi në orë, avirë për ndim dhajtë edhe folë me në diskarë. Hajda. Hajda të mirë.